Ma mirë se i kam pas në jetë. Mirë, nuk dua ta zgjas me ty bisedën se nëse ka një bisedë për të folë me ty është tjetër gjë dhe ti e din. Po, e di. Po prej se ke thënë do vi të flas tek për tek. Tani po flisja me Rogertin, po patjetër. Edhe ti e din. Si? S'mund të vazhdoj unë pas... Jo, do iki se s'bën unë. Po. Jo, jo, ika unë. Jo, ti do rrish unë. Jo, jo, s'do rri unë. Jo, jo, po. Fjala ime nuk ka peshë. Ka peshë fjala ime. Se iki unë se... Iku, bukur. Unë nuk merrem me dy burra që i bëjnë fres njëri tjetrit. Dy burra që i bëjnë fres njëri tjetrit, unë... Fjala ime paska. Sorry, po. Do me thënë fjala ime paska peshë. Normal, tu se unë ka, po. Dy burra që i bëjnë fres njëri tjetrit, është e... Do me thënë edhe, edhe prezenca, edhe fjala, paska peshë. Dy burra që i bëjnë fres njëri tjetrit është Valera, s'ka lidhje ajo me fresun. Edhe prezenca dhe fjala paska peshë. Për atë, për Rogertin. Për ata që kanë folë. O Juel, nuk përballon ty ajo. E. Për Rogertin po flisë. Atë e dim ne. Ne e dim shumë mirë. E dim dhe bashkë. Këtë pjesë. Ah. Vetëm për bombën Mirin. Selin ka shkuar atje se unë aty e lash. Do të këshillën teme që mendoj për Mirin. Dhe ai bëri ulitse se është folur për mua. Au. Atëherë, DJ Kimbo kjo që theti tani, në dollap. Kjo që theti tani, vërtetoi, vërtetoi pse u prish ai muhabeti aty kur erdha unë. E vërtetoi kjo fjala që theti tani. Atë muhabetin e dëgjoj pra, muhabetin me prish njëri tjetrin se nuk e leverdis, ta çoni diskutimin deri në fund. Se jeni Edhe prezenca, shumë të aftë për të debatuar edhe prezenca dhe fjala ime paska peshë. Ti erdhe tu ai s'pa më në sy, imagjino. Unë i bëri atij një provokim për lojën e Big Brother, edhe ai vjen thotë Miri, kjo më tha mua kështu, sepse loja e Rogertit është të të ofendoj, të të përmendi familjen, nuk din Rogerti të luajë brenda mureve të Big Brother. Kupton? Dhe fatkeqësisht po e bën dhe ti njësoj si ai. Një sekondë, Kaq të komentim faleminderit. Po, një sekondë. Atëherë jo. përballu pra, mos ik. Mos u largo. Përballu kur... Se je dhe nominim. Jo, jo, po, je dhe nominim. Loja ime ka rënë, publiku është i lirë të votojë që unë të dal në Po do ta ngremë pra dhe lojën tënde, po, jo, do që ta ngremë. Do ti lojën time, lojën jo, time e jo, ul edhe ngrej jo, vetë. Jo, jo ti pas asnjë. Sidomos një njeri që ti je mundësinë për të diskutuar për lojën brenda mureve të po. shtëpisë dhe nuk i leverdis po, sepse loja e Rogertit është pse pyete Rogertin për mua? Ti çu, ti do më thosh, ti do të miku. Hajde në hotel Pse pyete Rogertin për mua? Si? Pse pyete Rogertin për mua? Sepse po fliste për pjesën e liderit. Po kaq o vlla, nëse ke pyetur Rogertin. Nuk e pyeta fare për ty, ishte pyetja për Rogertin. Për mua. Jo, ishte po pyetja për Rogertin. Fjala mirë. Il questo un capo della Big Brother 5. Jo, ti nuk e konsideron. Ai po fliste për ortakët e mi, unë po fliste për ortakët e Mos, mos je winner, winner, jo, më dëgjova këtu. Mos e merret nga shumë mirë se nuk merret njeri me ty. Nëse ka njeri që merret me dikë tjetër, ajo s'jam unë. Okej. Po Kështu që mos i jep vlerë vetes tënde kaq shumë se nuk po fliste njeri për ty. Bravo. S'po fliste njeri për ty. Nuk po fliste ti me ju. Se? Se le ti me ju. Nuk po fliste nuk ban qëndrim.